Muzika ka qenë gjithmonë një nga shtyllat më të rëndësishme të kulturës dhe të identitetit, por sot në një kohë të ndryshimeve të shpejta lind pyetja sa po zgjedhin të rinjt muzikën si rrugë studimi dhe si profesion. Cilat janë dallimet mes gjeneratave dhe sa është i pranishëm interesi për artin muzikor sot. Për të folur rreth katretrës së muzikës, edukimit muzikor, polifonisë dhe qasjes së të rinjve ndaj muzikës, sot kemi edhe pikërisht kënaqësinë të bisedojmë edhe me profesor Bajram Eli Idrizi, i cili është edhe shef i programit studimor të artit muzikor dhe si profesor i polifonisë në Universitetin e Tetovës. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit që pranuat ftesën këtë mëngjes të hershëm. E hëna është ditë më e zymta e javës, sepse fillojmë me aktivitetet dhe askush nuk e don, po që në këtë atmosferë bukur është kënaqësi të jesh. Faleminderit shumë. Ju si shef i pikërisht të programit muzikor të artit, si do ta përshkruani gjendjen aktuale të kësaj katedre? Sa ka të interesuar të rinjt, sa është ndryshimi nga më herë deri tash, sa të rinjt e shohin muzikën si një profesion, jo vetëm si një hobi, po e marrin më seriozisht, jo vetëm ashtu si një hobi. Realisht, viteve të fundit ka një rënje, jo vetëm në Fakultetin e Muzikës, po rënje globale në të gjitha shkollat. Sepse unë vetë duhet të jap një rast kur në shkollë të mesme kur isha, atje kemi pasur për shembull klasa me mbi 35 nxënës. Ashtu ka qenë edhe në kohën time, po. Ndërsa tani në shkollat të mesme kanë klasa ka 15, 17. Edhe 12 kam dëgjuar. Edhe 12. Domethënë gati sa një shkrirje totale, një rënje shumë e madhe. Kjo rënje ndodh edhe shkaku i të rive tanë të cilët largohen jashtë shtetit. Një pjesë e familjeve i marrin fëmijët me vete. Edhe sot e kësaj dite, gati në çdo shkollë ka disa fëmijë të cilët marrin dorëheqjen nga dokumentacioni. Marrin dokumentacione, domethënë. Në këtë drejtim kemi rënje edhe ne. Me që në muzikë është pak edhe më specifik. Në fakultetet të muzikës numri është shumë i kufizuar. Domethënë jo më shumë se 20, 5-16-20, dhe kur e ke këtë numër aq të ulët dhe me rënjen globale, faktikisht ne ndodhemi në 90-ën. Po mundohemi të punojmë sa më shumë që të ofrojmë edhe kushtet më të mira për student, po edhe për ata të cilët duan muzikën dhe të studiojnë muzikën, të merren me muzikën në mënyrë më profesionale. Kjo na kërkon një lidhje të ngushtë me shkollën e mesme të muzikës, nga se atje unë këtë vit jam interesuar, atje ka një rënje shumë të madhe. Atje, për shembull, në shkollë të mesme të muzikës, vit par 2, 3, 4 ka nga 2 nxënës, 3 nxënës. Domethënë nga ato 2, 3, 4 nxënës. Një do vjen apo nuk do vjen. Problemi tjetër se ata kur në vit 4 gati një pjesë e madhe e tyre e lën krejtësisht muzikën dhe shkojnë nëpër drejtime, nëpër gjuhë, nëpër program tjetër. Pse ndodh që të rinjt mos ta shohin si profesion serioz, kur sidomos universiteti është ai momenti ku ata i ndihmon edhe në formimin më profesional në çdo sferë. Pse e lënë, shkojnë deri në shkollë të mesme të muzikës dhe pastaj aty në fakultet të gjithë stagnojnë? Është pak problem. Një pjesë e tyre kam bindjen se shkojnë në muzikë dhe nga dëshira që e prindërve ose pjesërisht nga ajo që shef të imponuar. Muzikën e studion ai që e do shumë. Domethënë nga ai numër i cili është në ato klasa pak ka nxënës të cilët vetëm një apo dyja mund të jenë. Dhe problemi tjetër mendoj se mund të jetë edhe kërkesat të cilat janë brenda lëndëve të fakultetit të muzikës, edhe ajo e vështirëson shumë. Dhe mendoni se ata duan më shumë praktikë se sa teori? Po, besoj se po. Në muzikë edhe praktika dhe teoria janë bashkërisht, po është
e vështirë. Është e vështirë që të mësohet. Dhe ata paraprakisht e shohin se ka vështirësi, mendojnë hajtë shkojmë diku tjetër më lehtë në anglisht, se anglishtën e di krejt. Të rinj gjithmonë e duan atë më të lehtën dhe më të shpejtën. A mendoni se të rinjt janë sot më të talentuar se gjeneratat e kaluara në procesin e të mësuarit? Tani sa po e tha se po janë më përtac, po më të talentuara janë më të zhdërvjellët për të... Po, kam binjen se janë shumë inteligjent. Një problem është e ata të cilët duan të mësojnë gjërat pa ullur të mësojnë. Kështu, ndoshta janë mësuar përmes telefonit, përmes rrjeteve sociale që i mësojnë ashtu dhe ashtu e vazhdojnë jetën. Rrjetet sociale realisht e bëjnë të veten. Neve online gjithçka mund të gjemi. Një problem më të vogël e kemi celularin dhe aty konsultohemi edhe me mjek, edhe me psikolog, edhe me gjithçka. Ashtu është, vërtet është po. Mendoj se edhe të rritë janë inteligjent, ka edhe student të mirë, ka edhe në zonës të cilët janë të talentuar. Normal, është pjesë në mesin atyre që ka të mirë, ka edhe të dobët. Normalisht gjithmonë ekziston. Cila është fusha që më së shumë të e vëreni interesimin të këtë rinjt në muzikë? Në çfarë drejtime janë më shumë të interesuar? Paka shumë në drejtimet teorike janë më shumë, nga se në drejtimet instrumentale është problem nga se fëmija duhet të studiojnë nga klasa nga shkolla e ulët të muzikës dhe edhe sikur ta doj ta luaj violinën ai nuk mundet. Domethënë janë gjëra të pakapshme. Shumë e vërtetë. Domethënë për të vazhduar qoftë edhe pianon, po edhe violinë ose instrumente tjera, ai duhet detyrimisht të jetë nga shkolla e ulët. Domethënë ta kaloj shkollën e ulët, shkollën e mesme, tek pastaj të vazhdoj në drejtimet instrumentale. Kështu që te ne është i ulët numri në këtë drejtim. Sa po e diskutuam, a mendoni se edhe rrjetet sociale po e bëjnë të veten deri tek kur vjen tek konceptimi i muzikës tek të rinjt, sepse mendojnë se i kam rrjetet sociale tani edhe orë online shohin, edhe kurse online dhe mendojnë se s'kemi nevojë ne për një edukim profesional dhe ja ku e kemi dhe mendojnë se më lehtë. Mendoj se ata duan të zgjedhin më të lehtën, marrin informata nga rrjetet sociale, edhe mendoj se është e mjaftueshme. Ato mendoj se nuk e dinë edhe ata ku duhet ta gjejnë veten. Kjo është pjesë e jetës. Normal, proces. Nuk e gjen profesionin, ka të cilët thash shkojnë 4 vite në shkollë mesme të muzikës dhe pastaj e lënë krejt. Domethënë humb aq shumë kohë saqë pastaj shkon krejt diku tjetër. Vazhdon në mjeksi. Ka raste, plot. Ka, padyshim që po. Cilat janë sfidat më të mëdha që po i përballojnë të rinjt të cilët dëshirojnë të merren dhe merren me muzikë? Kanë sfida më të veçanta, vështirësi, ngjecje? Ata kanë kur janë më të ri, kanë ambicie shumë të mëdha. Do shkojnë në Vjenë, do shkojnë në Angli për muzikë, kupton, neve na bëhet shumë qefi, mirë po pastaj ose do shkojnë diku tjetër dhe pastaj tu i sistematizu gjërat edhe vjen aty ku e ka vendin. Domethënë dëshira është shumë e madhe, por mundësitë janë edhe jo aq të mëdha, nga se do një përgatitje shumë të madhe për të shkuar në Vjenë. Do një përgatitje shumë serioze për të shkuar në Angli të studiosh muzikë diku. Edhe ajo serioziteti të qonë, përgjithsisht të shkosh në Vjenë, mirë po do punë. Dhe kur ti dush me dëshirë nuk shkohet askush. Duhet t'i lësh sa gjëra, duhet t'i lësh anës, duhet t'i lësh daljet, duhet t'i lësh rrjetet sociale, duhet t'i lësh gjithave të shtrosh violinë gjithë ditën. Domethënë në drejtimet instrumentale në veçanti, pa 5-6 orë 7 orë në ditë. Në ditë? Zbohesh instrumentist. Kjo është problem. Dhe kush ja del është vështirë, është punë nervash, është punë serioziteti, është e vështirë. Principe duhet të kesh parime, po. Parime për të arritur të shkosh në Vjenë. Ashtu shkohet në Vjenë. Kur jemi te kushtet, te sfidat, sa luan rol edhe mbështetja familjare? Luan rol. Mbështetja familjare është kyç, mbështetja familjare është baza ku ti do të kesh një mbështetje për të vazhduar më të tje. Nga aty fillon iniciativa, momenti i parë, nëse
në familje do të kesh një problem, se jo për muzikë, jo për kështu, jo për ashtu, dhe më thënë, ke probleme serioze, pastaj për të ecur më tej. Jemi të ankon të e diskutu si problematik, si një gjë e cila shkon ullja numri i rënjes së të rinjve të cilët janë të interesuar dhe që merren me muzikë. Ku qëndron problemi? Tek tregu, tek mentaliteti, te interesimi i të rinjve? Cila është ajo ndërthurja kryesore Po nuk e di. Ku po ngecin të rinj, ku po ndalen? Ka shumë rrethana në shoqëri që janë të gjitha ka pengesa të mira dhe jo të mira, dhe se di, s'mund të përcaktoj se ku është ai problemi, se po ta dishim do ta kishim zgjedhur. Do kish dalë diçka tjetër pastaj. Do ta kishim zgjedhur, po. Ndoshta ka nevojë edhe sistemi arsimor, reformat. Ne, për shembull, në Fakultet të Muzikës, tani shpejt kemi bërë një akreditim të ri, dhe të themi të drejtën, i kemi anulu shumë lëndë të cilët janë dytësore. Okej, që është shumë e mirë për studentët? Ua kemi bërë më të lehtë studentëve të ardhshëm që do të vinë në fakultetin tonë, ua kemi bërë shumë më të lehtë, ua kemi thjeshtësu, domethënë nga 10 provime që i kam pasur paraprakisht, tash do t'i kenë diku 6, një leksim shumë i madh. Ndoshta edhe 5. Si i bie gati 50-50. Gati se 50, domethënë i kemi marrë për bazë vetëm lëndët kryesore. Bile studenti të përgatitet konkretisht për drejtimin e muzikës. Jo si përpara, ka pas raste përpara që kanë mësuar gjuhë shqipe, anglisht, maqedonisht, histori. Jo, psikologjinë. Okej, psikologjia duhet pak. Janë psikologjinë, pedagogjinë, janë, po. Du të them, ka pas lëndë të cilët nuk është dashur të ngarkohen. Nuk është që luajnë shumë rol në drejtimin e një muzikanti. Por disa studentë ato kanë qenë pengesë, për shembull. Dhe tani e kemi thjeshtësuar shumë me qëllim që studenti kur të vinë në Fakultet të Muzikës, konkretisht tek ne, në Tetov, ai do ta ketë shumë më lehtë, nga se do të ketë 4, 5, 6 lëndë shumë kryesore. Dhe do merret vetëm me ato. Do merret vetëm me ato, edhe do ta ketë shumë më lehtë, po edhe do t'i mësoj bazën dhe gjërat kryesore të muzikës. Po, sa është e rëndësishme lidhja mes universiteteve dhe institucioneve dhe skenës muzikore aktive? A duhet që edhe universitetet të kenë lidhshmëri me institucionet përkatëse kulturore, normalisht që të ndërthurin ide dhe... Mendoj se është shumë e rëndësishme. Unë mund t'ju them që ne kemi një bashkëpunim të shkëlqyer mes Universitetit të Prishtinës dhe Tiranës, dhe konkretisht kemi një urën me triharqe, e cila po bën gati 2 dekada, dhe çdo vit ne performojmë në bashkëpunim me 3 universitete dhe fakultetet, konkretisht fakultetet e arteve. Kjo na jep edhe më tepër përgjegjësi, se zakonisht kur vjen koha që ne të prezantohemi në Prishtinë ose Tiranë, ose edhe në Tetov, siç e kishim vitin e fundit, vitin që shkoi, ajo na kërkon më tepër angazhim, më tepër seriozitet, për kushtim. Dhe ua them sinqerisht që ne kemi dalë shumë bukur. Shumë bukur ka shi 2 fakulteteve të cilat kanë 100 vjet ose traditë. Është e mirë se merrni edhe ide, shkëmbeni ide me profesorë të ndryshëm, me kolegë të ndryshëm. Kombinimi edhe i profesorëve, shkëmbimi i ideve me profesorët e Tiranës dhe Prishtinës, shkëmbimi edhe ideve edhe studentëve. Qëllimi është edhe këtu që studentët të njoftohen në 3 lokacione, të njoftohen dhe të shkëmbejnë ide. Se fundit kjo është, bota është e hapur, shoqëria është e hapur, arti është mirë të lidhet përmes edhe komunikimit, edhe përmes muzikës. Po, padyshim. A mendoni se arti muzikor përvlerësohet sa duhet në shoqërinë tonë? Unë mendoj se vlerësohet. Mendoj se vlerësohet nga se ne shohim ndonjëherë sallat janë plot për plot në të gjitha zhanret. Janë sallat plot. Problemi është që duhet me pas sa më tepër investime në këtë drejtim, që artistët të mbështeten
materialisht. Më duket se problemi më i madh tek ne është se artistët nuk vlerësohen nga institucionet përkatëse dhe nuk mbështeten për të arritur që ta realizojnë të paktën një projekt të tyre, një ëndër, një dëshirë, se gjithçka kushton. Kushton shumë, është kushton. Unë të them të drejtën, para 2 vjetësh konkurova në Ministrinë e Kulturës me një projekt edhe më lëshon shumë pak se unë i ktheva prapë. Unë i ktheva prapë, ja. Nuk mundesh, domethënë me një aktivitet 1000 euro, ti vetëm zërimin se ne marrish. Jo më instrumentistët, duhet t'i paguash instrumentistët, planifikova të mbaj një koncert solistik. Normal, po. Nga se jam në skenë gati shumë vite. Shumë vite dhe doja realisht, po ishte shumë minimal dhe unë realisht nuk munda. Normalisht. Ti nëse do t'a bësh si duhet, do t'i marrësh të gjithë ato 10-15 instrumentisht, mesatarisht t'i paguish ato, vetë ato duhet nuk të dalin dimi. Po, dhe ata duhen të motivohen, dhe ata duhen... Ku zërimi, ku kamerat, ku angazhimi, domethënë më shte ullët shumë. Fatkeqësisht. Juve një jetë ja kushtuat muzikës. Çfarë roli duhet të ketë muzika në edukimin dhe formimin e brezave të rinj? Kjo është, mendoj se muzika është kryesore në përcjelljen e mesazhit tek të rit. Dhe unë gjithmonë qëndroj pas kësaj që çdo këngë duhet të ketë një mesazh. Një mesazh fatkeqësisht kohët fundit nëpër spotet të ndryshme mesazhet nuk janë qëllim mira dhe kjo është e dëmshme për shoqërinë tonë. Mendoj se artisti, këngëtari duhet të përcjell dhe ka përgjegjësi. Dhe duhet të përcjell një mesazh edukues, pozitiv në shoqëri dhe gjithsesi ka një përgjegjësi të jashtëzakonshme. Profesionisti nuk guxon të përcjell një mesazh jo të mirë. Po. Dhe kjo përgjegjësi është përgjegjësi shumë. Normalisht se ju influenconi nëpërmjet këngës, ajo ngelet në kokë, teksti futet në kokë, dhe patjetër se duhet të ketë fjalë të mirë. Pse janë ato këngët e vjetëra të pavdekshme? Ato janë të drejta, qëllim mirë dhe prandaj nuk vdesin kurrë. Asnjëherë, ndërsa tani janë vetëm sezonale, më duket. Edhe unë mendoj se sezonale. Prapë këngët e mira do mbesen gjithë jetën. Këngët të cilët nuk kanë mesazh të mirë do të shuhen shumë shpejt. A mendoni se një këngë të jetë e bukur edhe për vesh, duhet të ketë një harmonizim, një sinkronizim të muzikës së mirë, orkestrimit, tekstit të mirë, të gjitha këto që të jenë mirë të sinkronizuara. Se ndonjëherë një tekst është i bukur, as se si nuk i përshtatet muzikës, ose ndodh që muzika të jetë e mirë, po që teksti është huq në mes të rrugës. Është jashtëzakonisht e rëndësishme, pa një tekst të mirë, njerë nuk është hapi i parë. Hapi i parë është teksti shumë e rëndësishëm, është që teksti të jetë me një mesazh, me një mesazh dedikuar për diçka, gjithmonë pozitiv. Pastaj në bazë të tekstit është mirë të kompozohet muzika dhe të përshtatet tekstit. Dhe është një gërshetim teksti, kompozimi dhe orkestrimi janë gjithçka. Për të dalë një këngë shumë e bukur, për të dalë një këngë e cila do të jetë gjatësi të pavdekshëm do të ketë. Nuk është lehtë. Nuk është lehtë të qëllohet edhe teksti, edhe orkestrimi, edhe muzika, edhe interpretimi. Janë të gjitha këto, të cilët e bëjnë një këngë të jetë në piedestal gjithkohës. A jeni optimist se do vjen një periudhë përsëri kohore ku do kemi këngë me vlera, këngë të bukura, këngë që do përcjellin mesazhe të thella në shpirt, ndoshta edhe në edukimin tonë? Kërkesat gjithmonë janë. Okej. Kërkesat janë gjithmonë. Çdo artist, çdo muzikant gjithmonë ka dëshirë të bëjë një këngë më të mirë të mundshme. Ajo vjen kur kërkon. Ajo vjen kur mundohesh, ajo vjen kur kërkon, kur je përcaktu çka duash të gjesh të kjo këngë. Çka kërkon, domethënë do ta dish çka kërkosh. Mendoj se vjen dhe do të vinë. Jemi optimist. Nuk mendoj se gjithmonë do të vinë këngë të mira, por a mund të jenë ato shumë pak, ne nuk e dim, po do të vinë këngë të mira, do të vinë se
kërkesat e artistëve janë gjithmonë për të sjellë diçka risi në publik. Dhe kur kërkojmë ne, unë besoj se vjen. Asë nuk dyshoj edhe unë mendoj. Jam optimiste në këtë drejtim. Profesor, edhe një pyetje për në fund, një mesazh për të gjithë ata të rinj të cilët duan shumë të merren me muzikë, qoftë me shkollim, qoftë edhe kështu ta kenë si profesion muzikën, por hezitojnë dhe e kanë atë ndrojën, ndoshta e kanë atë, nuk kanë vetbesim, dyshojnë në vete, kanë ndrojë. Një mesazh nga ju i cili tërë jetën ja kushtuat muzikës, jeni një mësimdhënës shumë i mirë, jeni tani edhe luani rolin edhe shefit të katedrës, ja, muzika, edukimi, shkolla ju ka pruar deri këtu dhe puna, padyshim, e pandashme. Ma thoni një mesazh për të gjithë ata që na shohin, duan të merren me këtë punë, po i kanë ato pikpyetjet në kokat e tyre. Unë mendoj se ata duhet të kenë mbi gjitha besim. Mbi gjitha ta njohin veten. Dhe në çdo profesion që të shkosh, ka vështirësi, po dëshira e madhe e te kalon gjitha sfidat, gjitha vështirësit. Dhe unë do ju kisha thonë që të mos hezitojnë as pak, nga se ne ju rim pas, ne ju ndihmojmë, ne jemi krahu i tyre dhe besoj se duhet jemi, nga se ata kanë nevojë për një mbështetje, ata kanë nevojë që edhe përpos mësimit profesional, ata kanë nevojë edhe ti sugjerosh, ata kanë nevojë edhe ti udhëzosh. Një mbështetje, një krah, një vesh për t'i dëgjuar. Po, ata gjithsesi do të kenë, po mendoj se duhet të mos ta humbin besimin dhe çdo sfidë arrit të kalohet. Ju faleminderit shumë, profesor. Faleminderit edhe juve.